Partia Socialiste do të mbledh pas ditën e kësaj të shtune Kongresin e Jashtëzakonshëm. Partia Socialiste pritet të paraqesë vizionin për Shqipërinë 2030 dhe angazhimet kryesore të programit qeverisës. Nga Partia Socialiste e Durrësit do të jenë të pranishëm në këtë kongres 37 delegat, përfshirë këtu dhe deputetët. Kongresi mësohet se do të nisë në orën 17:30 dhe do të zhvillohet në stadiumin Air Albania në zbatim të masave kundër koronavirusit. Një ditë më parë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla deklaroi se kongresi do të nisë me surpriza, ku do të ketë mesazhe dhe përshëndetje nga socialistët e vjetër. Asambleja e Partisë Socialiste në vendimin për thirrjen e kongresit miratoi dhe rendin e ditës. Kongresi përkon sot me 30 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste. Kryeministri Edi Rama, me anë të një statusi në rrjetin e tij zyrtar në Facebook, bëri mëngjesin e sotëm urimin për përvjetorin e themelimit të Partisë Socialiste.